Reklamonte dhe shiste online euro të falsifikuar arrestohet 20 vjeçari në Tiranë. Një 20 vjeçar ka rënë në prangat e policisë së Tiranës pasi reklamonte online në rrjetet sociale para të falsifikuara me synimin për t'i shitur ato. Gjatë këtij operacioni janë sekuestruar 1250 euro të falsifikuara. Në kuadër të operacionit policor Europost, u barazim i shtetasit BB 20 vjeç banues në Vlorë. 20 vjeçari ishte kapur në flagrancë në momentin që do të dërgonte me post një pako brenda së cilës ju gjetën 300 euro të falsifikuara. Pas veprimeve të kryera ka rezultuar se shtetasi me inicialet BB, pasi siguronte kartë moneda euro të falsifikuara, i reklamonte dhe i shiste ato në rrjetet sociale. Gjatë kontrollit fizik, shërbimet e policisë kanë gjetur këtij shtetasi 950 euro të falsifikuara, të cilat u sekuestrua nga policia së bashku edhe me shumën e eurove që u gjetë në këtë pako. Materialet i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme procedurale.